Gjithmonë për te. Në qytetin e Durrësit është organizuar ceremonia festive, e cila tashmë është kthyer edhe në traditë, e titulluar Festa e Detit. Një grup pjesëmarrësh këtë festë fillimisht kanë shijuar kënaqësinë që e breq deti dursak me pamjes spektakolare që e qarkojnë për rrethgjirin me emrin e qytetit. Si marinadët, zhdashurin dhjeja on. Pas gjirës e bërë me një nga remorgatorët e portit, pjesë marsit janë drejtuar salës e teatrit Aleksandër Mojsiu, ku është zhvilluar dhe ceremonia dhënjes e titujve të nderit personaliteteve të përzgjedhura. Në hollin e Pallatit të Kulturës, ata janë njohur me ekspozitat fotografike të tyre, si dhe me një shkrim të shkurtër të kontributeve dhëna prej tyre në zhvillimin ekonomik, shoqëror dhe kulturor të qytetit të Durrësit. Më pas në skenën e teatrit u dhan titujt nderi i qytetit të Durrësit tre personaliteteve për kontributin e dhënë prej tyre në zhvillimin e Durrësit. Fillimisht këtë titull e mori avokati i njohur Dursak Gjenhuli për kontributin e dhënë në fabrikën e bukës dhe vlerët e spikatra qytetare të tijet në mbrojtjet e të drejtave juridike qytetarëve. Më pas titull i u dhan Xhavit Hysenit dhe Iri Lexhanit. Të gjithë ata kanë shprehur falënderimet e tyre për titujt e akorduar. Festa e Detit ka vijuar më pas në një koncert të pasur artistik me këngë dhe humor, në të cilën morën pjesë artistë të njohur të skenave të sotme të vendit tonë. Vetëm ju e sini peshkën, ama ma e qinë lakë nga fyti, i dashuri dhe ju e ju, do në këtu, peshkën e matë. Matë, e!